Sherrit janë këto. 600 janë qëto, a? Po. A, sa e ke pas numrin ma të madhin? Jo, 14 a 15. 14, 15 qenë qorë. Krejt ka dal ka dal. Krejt 4 ditë në kom, 4 të nenën, 4 të kënën. Vere si qaj mbjeshët, rin baba, vllavi ma shumë rin. Tu një prej fermerëve ma të fort në Rahovec. Mua më pjellin, jo nëse po gjithë ka dy herë. Një gjë e ma shumë, 170 copë. Kur u da baba em për vëllazime, 4 copë e ka pasën drejt. Po. Tash e kena mbi 600 copë. Po, mbi 600 copë edhe. Kismet me i mbër zoti deri në 1000, kom qef deri në 1000 copë. Shiqoni ju këto deri në Seli. I qojmë kom. Qatë magje ka vlashnë, zhurit, dragashit, në kom. 12 vera, vete majstane. Bravo. Vete maj bjeshkën. Përshëndetje për krejt, sot jena në Rahovec edhe kena ardhur me vizitu një prej fermerëve ma të fort në Rahovec. Jena te Nehat Haxhi Mustafa, përshëndetje Nehat. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. A je çu, a ke pushua, Po, ka pak, je çu po. herët a? Po, na po qohem për si. E ke bo gjysën e ditës, sa? Po, e ndëra për. Sa je çu sot? Na gjithë 5 e gjysë, shumë 6 duhet me dalë se e kena edhe do gjonë. A morë me në vetën ajherë që ke flajt deri në 11, deri në Aj, 12. zoti më rujt, ja, A? kur, ja. Kur s'ke flajt, a? Kur, jo, bes s'mujsh me flajt me këtë gjë. S'mujsh me flajt, a? Lem me flajt se edhe duhet me i shi kingjet edhe kena do lope, do viqe i kena nalt, duhet paqare, duhet më mirë lopt. Duhet pa qare. Paqare duhet. Qa kena që tu? Këto janë dhanë për zdyti. Kingjat, a? Mua më pjellin, jo nëse po gjithë ka dy herë, e Dy din, herë e mjena din vitit, shoqni, po. po. Dy herë në vit, e që edhe në edhe, e bosh. Dy herë në vit në pjellin. Që tu i kena veç kingjat, a? Këtu janë dhanë pleje, A? pleje, dhanë delet pleje me kingjet. Me kingjat. Po, okej. që kam pjell 140 copa gati. janë, këtu janë. 140 kingja i ki qëtu, a? Po, jo, kingje e ma shumë, 170 copa janë kingje. 170 kingja. Po, ka binak, ka dy, e dy që Po, e kam. ka dy, e, po, okej. po. No me ka di. A ki jesh binak? Jon, jo, 3, 4 copa, 5, a di që shpjellën, jon, jon. Jo, jo, a? Kjo është shtalla vjetër, Shtalla vjetër. po shtalla vjetër, a shtallën e re e kemi nalt. Shkoj me shomi tash. Sa kjo është shtalla vjetër, u munoshim me nxerr, po kur gjo ish vet. Me vetënake, edhe shtallën e Po. re sho është nalt, këton vet. Kej gjithë shka vet, a? Po kret, Hajde vazhdojmë. momentalisht kret. Në atë që sa vjet po mirrni me këtë punë? Une mirëmi, Po? mirëmi na qysh me të kazu, gjithë, unë jam rrit me dhanë, baba mo, gjithë ka pas dhanë baba jem, baba jem, e, mos i kjarë, kinë Ha, që që punë. kjo nalës që të nalë. Ana ha kjo? Ana turrët na i kësh? Ja. Jo, ja. a? Që kjo i sharrit, a? Po, klisht. Klisht. Qera. A ki heq? Qenë janë, jo, se duhet në edhe shtallë nalt i kemi, jo një 14 a 15. se duhet 14, 15 qenë sharrit, po, a? Duhet pa qare, hajski. Hajski. Hajti, Që erdh nona, a? po. Apo duhet na i pa trem pak nonën se vallaj tutme. Ja, duhet pa qare se edhe mbjeshna. Bjesh. Verës gjithë e shkojmë vetë. Ku ke tu na kallzu baba ja ka nis me 4 copa, a? Po, baba jem, e din edhe kret, të roveci, kur është da për vllazi, 4 copë, e din, 4 copë. Pi 4 copa keni mrri? 4 copë, e din boll mirë, kresh është një, kur u da baba jem për vllazi, me 4 copë e ka pasën drejt. Po. Tash e kena mbi 600 copa. Mbi 600. Ajo shihet tash e Me mbi 600. sa vjet i ka pas baba kur u do? U da, unë jam kon i vogël, se unë jam 87-shëm, tash nuk di e dish. Që aty ka 90 Ka aty. 90 e duhet më konë, me tamin ka 90. Perfekt, hajde vazhdojmë. Tash keni Ka mrrin 600, a? 600 dele. Po, 600. Që to tremna i be pak se Hesken. qysh janë ngëtë së më fëmijën kjo. Se kjo është shtalla e moçme, shtalla Kjo është shtalla e vjetër. Po, e vjetër. Tash jemi ndalë shtallën e re, kom ndreq nalt. Hajde vazhdojmë. Okej. Ush! Shëri dele tash, i ka lëshu në ati. O, tonë këtë bereqet, tonë e atë. Shka me bo, muni be puna malla be. Puna madhe. Puna malla e ndreqe. Sa copa janë qëtu? Tu janë thash unë e tjetë, dhe në to mbi 600 copë. Veç dhenjën mbi 600, me qa... Veç, edhe veç ato? Po, mbi 600 copë edhe. Mbi 600. Mbi 600 copë. Hajde dalim që këne javë Qire, prejna dhan, po. ullën. Hajs, Shëre. hajs. Sa i pas ka qeth, a? Po, si kanë ardhë pi bjeshkës, gjithë i qethën, o kuptoj, si vim pi bjeshkës. Gjithë duhet mi qethë. Sa vetë po kujdesni për këto? Na jena momentalisht. Dy vllazër dhe baba. A qaj ku ka i rrezikshëm, a? Ja, mos u tut piqen. A? Mos u tut lirisht. Ani, ani, na s'po tutmi se me ty jem, po kështu ku ka i rrezikshëm. Qiri tash gjon thiknë. Qyre. Baba jemi edhe gjithë një punëtor non stop ose dy verës. Verës. Dy po. Pa dy punëtor s'mujsh me lujt. Po problem pak me punëtorën problem shumë. Me problem, hanene. Hanene ka pëtizën. Ha që të që. Qire dhe në të ndrit. Qyre të në to. 600 janë që tu, a? Po. A, sa e ke pas numrin më të madhin? Ja, që tash jemi të Që tash- që tash je të shku- E ndrit. Tash je të shku në rritje, a? Po. Dhe në sa do me mrri? Kismet me i mbër zoti deri në 1000, kom të qef, deri në 1000 copë. Dhe në 1000 ki qef me mrri, a? Kofshë gjallë. A ka naj kush këtë rajon ma shumë? Po, ka edhe njoni. Edhe njoni, a? Po, edhe ka edhe ai. Po, qa shem të shku, hajde, ish më sani. Azën. Qire lan. Qyre. Nuk ka qëtu mi pa lanë, më kuptoj, se ndrit. Perfekt, a? Qyre. Në Rahovec. Me rrush s'po mirë është, a? Rrush, jo që nuk mina kemi pas, po nuk muj shumë problem se Problemi zonë kejt. Problem rrushi ka shumë punë edhe s'mujsh me nga mbjesh, nga vushte, a di Qa shka me është? thonë një njeri. Një njeri. Problem është shumë. Me majtë edhe bjeshkën, edhe Edhe fushën, rrushën, po, qa. edhe afër 20 hektar tokë i punoj, një njeri. 20 hektar. Po, 8 hektar i kom mister, A boni vera si vjet? pak thatë vëllai, për gruna e mira, për mister, për kallamoq, Kallamoq që kalon keq, Po. a? edhe tërfonjt i kemi. Hajde vazhdojmë që knej. Tërfonjt i kemi, a dish jongjët, a dish tërfonjt, i kemi jo 5 hektar gati. Po vetëm, problem vetëm ti, Indrit. Këtë Ka shkojnë këto tash? Ta shkojnë dalin lanë kollos, kjo tufë. Kjo Masanena tufa. kjo tufë po, masanena këta me kingjë, i lëshon baba. Edhe këta me kinja i Po, lëshon, a? këta kingjë i lënë ti, ta shkojnë tash. Verës ku i ke pas? Verës i qojnë bjeshkë, thash, ti me ardhë me pa venin atje në bjeshkë. Verës me ardhë në bjeshkë, të shohish ati në bjeshkë ma Cillën bjeshkë kjo? Në bjeshkë Krushevës jam momentalisht. Për mirë e Stelicës. Për mirë e Stelica, a? Bjeshkë Krushevës, jam ati E në që stan. shiqoni jo këto deri në I Stelicë? qojmë kom. Kejt ka dal ka dal. a? Krejt 4 ditë në kom, 4 të nenën, 4 të E kënenën. ka i bin? I bina nena shkojmë, ka Krushë, ka Pirana, ka atë magje, ka Vlashnë, Zhurit, Dragashit, në kom. Deri në Restelicë në Katër kom, a? ditë, tani, 4-5 ditë. 4 ditë. Atje i keni venin me Atje nejt me kemi flejt. po, atje i kom stanin, atje i kom bjeshkën, atje i kom krejt. Krejt i kom. Kush po rrin atje? Rrin baba, vllavi ma shumë rrin, thash edhe punëtor. Edhe punëtor, a? Vetëm ai bjeshkën që 12 vjet, 12 vera, vete maj stanin. Bravo. Vete po. maj bjeshkën. Jo me, po vete maj bjeshkën, unë jam pronari i stanit. Pronari i stanit. Po shtalla është, shtalla është e Ilvijes. Okej. Baba kjo dhanve është Ilvijes, po unë e gjithë atë ish këtë vetëm. Janë të babës, të plakit, a? Po. Alo plakit i thu ti je Ja, këtu, a? Ja, ajo kryesori. Ajo Ai ka kryesori. fillu, thash me ti. Këtë na më në folë, unë jam i knaqun, që e kom mundësu babës pi 4 copë, pi 4, mbi 600 i pava, ajo shumë letë, Po. pi 4 copë. Që ajo me adesh, se baba jem shumë ka hek, shumë ka hek, e din boll mirë, e din Rovec, e din këtë, shumë ka hek, pi 4 copë delit. Ai ka pas ma shumë kur jam pjesë tu, vllaz, një ku janë da, mas Kanë ka ra fillu baba jem, ta shkojmë edhe te shtalla re nelt, të shojnë një lop, Kismet. të shojnë viqet, bikat, kreti, kom teknike, shosh, këtë pizzeros, që jam problem pizzeros. Bravo të koft. Tash jena të shtolla re, a? Po, Hajde ta këshyrmi marifetin, shka ki bo këtu. tu të shtalla re jemi momentalisht. Tu pas kë dalë në vend të mirë, a? Pas mush po se unë ngusht shumë gjumë ka dhe vëlla, ka pave. Qenë këtu ka lavllak, ka u lajmërun me një herë, a? Qenë duhet se edhe më duhet edhe për bjesh duhet. Që ajo ma shumë. Se edhe për bjesh. erdhën me një herë. Hajde tamam, eci, eci kënj, eci, eci ti. Qenë duhet për bjesh. Po, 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 po. Ja, këtu loshke pas Hajde të kënj. bo. Ja, po këtu duhet pa qa. Hajde kënj, eci ti, eci ti. Që të i ki mjetet e punës, Po, a? po me të punë. Shka kem këtë? Traktora. Mjetet e punën do la kem krejt, me krejt, qysh me të kalzu. Me kejt që to ti punon, Po, a? hajde kënj, hajde kënj, hajde kënj. Heci. Kret me traktor të vogël, me frezer, me traktor të madh. Mos u tut, mos u tut. Heci gej. Çuske. A biske. Çuske. Çuske. Heci. Kur tut është i nale, tak dish. Ti më sanin. Po. Po. Kret teknika dish me pres. Me mdula kret me kosa, me mjellsën. Perfekt. Kret me freza, me kret në teknika. Që kjo traktori? Po, kjo traktori. Çfarë o kjo? Kjo Case International. I mirë kë ka? Mirë, më që... Sa e ke marrë këto? Këto kom ble te Noli, vëllaj. Sa pare? Kom ble para 4 vjetë, 9.000 euro. 9.000 euro, i mirë. Këto kom marrë lire, kom marrë këto. I shtrëngum. Jo, traktor mirë, shumë e ndërë. Hajde, vazhdojmë. Ka i kemë gjojën? Gjojën që anina, janë. Hajde, shkojmë te gjoja. Që ta qenë, në kanë dalë në pritë këtu. Hajde, që pëske? Sa i ki këtu? Shka? Që tu sa i ki qenë? Qenë janë kallaballak, se tu të rrethun e kom s'kanë ku me dalë. Qëtu është ta... Qa të kanë metë këtu këtu? Këto janë, a dish, ma të vogjël, do sugar, do kinqë. Ma të vogla, a? Po. Që kjo shtalla e re e deleve, a? Shtalla e re, E, këtu ja vas ke bo venin perfekt. Pa s'mujsh, a ke pa çfarë shtallë kom pas poshtë? Këtu ku ka gjonë tash? S'mujsh, gjonë kallaballak edhe problem është në narlona, në carata. Qa është? Këtu? Kjo është sobë. Këtu e keni sobën me nejt, a? Po, po, kjo është sobë e nejë, flejt edhe kretë, kulturë, kretë sobë këtu, rrim. Perfekt. Kretë. Okej, hajde, vazhdojmë. Hajde. Kretën kjo sobë. Kjo odnik, e dish, naj tesh, naj qizme, e dish, se Hajde, prima të se. Gjithë mundor. Hajde, shkej, hajde. Këtu i ki... Po, këtu, këtu i kom lopt. Lopt edhe viqët, bikët, jo di i kom hek. Qëtu pi lopëve i ki qëtu, a? Po, janë tre lop. Me lop, pesë viqe, me lop, a do mu rrit hiq? Me lop, po, problem për mi mjelë. Problem i mjelë. Kemi, gjinë nuk kemi. Këta pi marrë ma shumë për bika, a? Po, këta janë viqët lopëve tonat, jo di copë i kom hek, i kom shit. Një ma para dy tri kadrite, që si edhe një që si i kom pas. Këto pi mon për tomël a për mish? Ja, për mish. Për mish. Po, këta janë tona, këtë viqet tona, edhe që ta. Perfekt. Hajde edhe kënej dhe shohim edhe qëto. Edhe kjo i mirë ku ka, a? Po, që si dy copë, kom marrë një, kom shit këta këtë me lëmë për vetë. Për vete, a? Po, kësi. Çfarë race kjo? S'di, valla veç këta dish. T'jashëm. T'jashme. Okej. Hajde, vazhdojmë. Ti me tonë këtu dele në atë po mirë, pimon delet për kingja, a pimon delet për tomël? Unë edhe për kingje, edhe për tomël. Edhe për tomël, a? Po, edhe për tomël. Kjo i shimi. Këtu i shimi, në ke mujtë mi avë bo? Po, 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 si vjetë pak ma thatë, të konë veç po e ndërla. A, ke, po. A i ke kry për këtë dimër, bile? I kom kry, i kom kry, veç janë të ongër tona, dy herë ki pa dhe poshtë, janë të ongër ata që kam pjellë. A po. dy herë dhe dhanë, sa dy herë në vit. Po ndërla mirë, mirë, kom i shim, edhe si lash kemi bo. Që edhe këtu shtallë. E, këtë tomlin grumbullimin ku pe moni? Ku pe boni? Tomël jo, vetë djathë sharet e bëjmë na. Veç, jo po, po, veç, jo veç me djathë po funksionon, po, veç me djathë sharet. Tomlin kështu si tomël nuk ja, e Ja, ja, s'marrin, thonë, ja. Apo, dhe në so po më rrini kilogram në mujt djathë me bo? Vallaj, a dish, qysh kështu për çdo javë ka po e shesim na. Për çdo javë, Po, kom myshterit e mije. Djathë sharet. Djathin e boni ju, dhe Po, po, mbjesh ke bën atje, mbjesh marti verës, mbjesh me pa Atje bot, a? Atje bot. Komplet atje bot. Atje, edhe këtu bëhet pak në pranverë, po ma shumë sezonën e verës, 4 muaj. Sa keni mrri me bo tash djathë? 4 muaj edhe kemi bo, gati 4 muaj, se neve na pjellën dy herë po, sene. Që është, që ta 4 muaj sa më rritët me bo? Fare tash, adish, në javë që ishe bojmë, që ish ka tomër, kretë që ish ka tomër. Që ish ka tomër. Që ish ka tomër. A A shtallën momentalisht e po thash unë këtë këto ma mirë se problem kallaballak gjë. Po. Poshtë apave. A pja vlen më marrë me këtë punë atë? Ku me shku? Na shkollë nuk kemi. Na jemi marrë me qëto. Qa është? Jemi marrë, nuk kom ku me shku për shtema. S'ki ma mirë se me qëto, ku me shku? Ma si mi marrë baba, krejt jemi marrë tash edhe na. A ja ka vlejt? Mirë më dula për zotit, krejt për zero, më dhëmë, në thonë krejt për zero jemi vetë. Krejt, me teknike, me krejt e pa vëllë vetë. Krejt pi zero s'keni mrimi, Krejt, më dhëmë, baba jem pi katër copë, e din gjinje. Baba, tash ju dy vllaznije, po, dy vllaznije. Pi katër copë, e din gjinje. Tash ju kur doni juve s'ju bin ka katra, juve ka 300 ju bin. Ja, isha, si mi da, ala. Alo, alo, si mi da, a? Ja, si mi da. Sa po shkon kila e djathit? Ha? Kila djathit, sa po shkon? Mirë, po shkon 10 euro, po shkon 10 euro, perfekt. 10 euro. Ta, knena kom, ishimin knena kom, ishimin të qirët. Kejt ishim këto, a? Po. Knena delet edhe kënu kom ta gjinë. A je marakli qenve, a i ma veç për nevoja kështu? Kjo kret grun. Se jo kom pas, tha, kallzove ti, është gruni jem. Kejt i joti? Jo, edhe kom ble grun. Edhe ke ble si vjet, a? Po, edhe kom ble, këtë. Kom ble, kjo kret grun, qelek një, edhe krune. Se na me gjëndë mlaja un problem ti, Endrit. Po. Si vjetë e përshoj është veç po i çmimi. Edhe kjo në grun, kjo në krune kënene. Këto për dimër tash, a mi ju qitë mrena. Mu ishte pa to, Që ashtu tash, si të ftofët koha. problem. Kine në silazhe bazeni. Endrit. Që kjo toka e juve këtu, a? Po, kjo në kështu tokë që me qera shë. Me qera? Po, shtetit. E shtetit, perfekt. Edhe këtu i shimin, to silazhës, kemi. Perfekt. Edhe këtu i shimi. Silazhën këtu kemi dësh pa smush, se kallaballak gjonë duhet më përgadit, se pa u përgadit, on problem. Na të falenderojmë shumë. Faleminderit shumë edhe. Inshallah puna nuk ju nalet edhe bereqeti veç rritet. Pa punë nuk ka. E zoti, ka shkoj, ka shkoj, pa punë nuk ka. Zoti si t'jep zor, ta jep. Tonëve inshallah, tonëve dhe neve, se njëri duhet me thonë tonëve dhe neve. Faleminderit shumë. Respekt edhe për juve.